një tjetër çift në program. Me zemrash dhe petale lulesh, Bora zbulon emrat. Programi dashurisë është një ndër programet më të ndjekura të momentit. Bora Zemani, moderatorja, ka paralajmëruar një tjetër çift në këtë program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një foto të postuar në rrjetet sociale, Bora duket e rrethuar nga zemrat dhe petalet e trëndafilave. Krahas fotos, moderatorja shkruan se një tjetër çift do të dalë sot nga programi, dhe ato janë Çimi dhe Stella. Një tjetër çift del sot nga programi. A ka kënaqësi më të madhe se sa të dëgjosh vetë Stelinën dhe Çimin të thonë në këtë program gjeta dashurinë time? Të lumtur qofshi gjithmonë. Olca Muhameti, ja dolëm. Pas një sezoni të gjatë, të lodhshëm me shumë sfida, shpërblimi më i madh është përputhja e protagonistëve dhe dashuria e publikut. Misioni u krye me sukses, ka shkruar moderatorja.